Apo na tregon a je i martum? Isha i martum. E di që një fjalë ma pat thonë një herë, ti je njeri i gurit, edhe s'po më len me mu knaq unë. A e ke dalë ti me dalë? Ja, kur, ka shku ku ka desht. Kom, bes, kom pas besim shumë në ta. Pse? Pasunin që e pata, shkoi krah ish grus. Uh, unë meta jashtë asaj pasunie. E ish bashkëshortës se? Shëndet, po kom fëmi me ta. Që me thonë unë për të keq diçka? Po s'më takon, kom pas knaqësinë me ta tjetër. Apo na tregon a je i martum? Isha i martum. Qa ka ndodhë që tashmë? Ka ndodhë, a jeta e bën të vetën. Ka thonë, me ndryshu pak diçka prej jetës, edhe ka ndryshu ajo, pak u pak keqe. Pse u ka ndryshu ajo? Po, keqkuptimi u konë, prej onës time dhe prej onës të saj. Çka ke bo ti që ajo nuk... Kum bo ndoshta unë shumë sene të këqija, sa që s'di mi përmend, po ndoshta ka bo edhe ajo shumë të këqija, sa s'din edhe ajo vetë mi përmend. Cili u konë njoni që ti thu mos të kisha bo që të Po, ka herë para se mu ndodh ajo thue, çfarë gabimi kum bo. Ma merr menja që edhe personi tjetër ka thonë qashtu. Ma merr menja, se di. Cili u konë po. gabimi ma i pafalshëm që e ka bo ajo dhe ti nuk e mujtë për me Ma pafalshëm ka bo gabimi që ka lon me hi pjesa e tretë ndërmjet neve dyve. Cila u konë pjesa e tretë? Po, pak o familja, pak o rrethi tjetër. Po, pak o familja, pak o rrethi i saj i shoqnisë që si pasene, po. E ti qa ki bo që ajo, ato e kanë... Unë, s'kom mujtë kurgjë me bo. Ko qa kom mujtë me bo? Qa të ka thonë ajo para se mu ndo? A të ka thonë mos e bo mo gabimin e Po jo, nuk kom pas najfarë vrejtje, najfarë me ma tërhjek najfarë vrejtje që diçka kom bo. E di që një fjalë ma pat thonë një herë, pak ma herët, ma herët, ti je njeri i gurit, edhe s'po më len me mu knaq unë. A e ke dalë ti me dalë? Ja, kur, ka shku ku ka desht. Kom, bes, kom pas besim shumë në ta. S'kom pas dyshim në ta. Tash, a... Po, tash, tash e ka jetën e vet. Tash, a e ki vështirë mi besu dikujna? E, po, e kam vështirë. Kom pas muhabete, po jo, ma ja, nuk. Edhe mosha, edhe mosha jam pak... Po nëse të kish ardh një shans qit moshë mu martu, a ishe martu? Ja, jo, mo jo, kurrë jo. Pse? Pse? Pasunin që e pata, pasunin që e pata, shkoi në krah ish grus. Uh, unë meta jashtë asaj pasunie. Pse ta ka marrë gruja pasunin? Jo, s'e ka marrë. Po unë meta jashtë asaj pasunie. Dhe qashtu që ramë dakord me një banesë. Mm -hmm. E mora një banesë në Fushë Kosovë. Në që ajo rahatu, unë rahatova. A ki fmi? A keni pas fmi? Po, i kom tri vajza një djalë. Fmi a jetojnë me ty, a jetojnë ja, me... me, me nonën edhe. Bile, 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 u konë, qëllimi u konë me ia dhonë asaj pasunin, fmive me ia dhonë pasunin teme, me do pasunin teme, në emën tyne, normal. Do duhet me, me jetu. Mirë po fëmija menjëherë ka insistu, ka thonë, na, na ja jepmi nonës. Kam thonë, okej, okay, s'ka dert. Tash a ki kontakt me fëmijët? Po, qysh jo? Qysh e kanë respektin ndaj teje? Oh, më doket edhe ma mirë se ma, ma herët. Tash jam bo gjysh. Je bo gjysh. Oh, e, po, ti çfarë muhabeti është. Vjen koha edhe ty kur të bëhesh gjysh e të kapin për kome, të kapin për mjekër, nëse ty s'un të kapin për mjekër, se ti s'e mjekër. Pak hajgare. E qëto janë ata sene. Qysh je ndje kur je bo gjysh? Ah. A ka pare paskaj? A ka numra paskaj? Qashtu jam ni edhe unë. Pa fund, knaqësi. Edhe sot atë ditë, edhe nesër jam i knaqur. A vi nipat me nejtë ti? A qa jetë të furë? A vi nipat? Ata edhe thrasin. Dy kam, dy nipa i kam prej çikës të madhe i kam në Holandë, dy mesa i kam prej çikës dytë në Holandë, dy nipa edhe një çikë i kam prej djalit që e kam në Holandë. Tash kur të vinë verës, mbledhni pushime, a takohesh me bashkëshorten, a mbledhni? Ja, nuk takona me ta. Nuk takona me ta se nuk na raportet. Po, janë këput raport, nuk kam kurgjë, kjo është edhe me edhe mu taku. Bashku edhe jo. Jo, nuk nuk kem pas, nuk kem pas asi tentime. E damja është e dame. Gruja u martu. Keq, nuk di. Nuk di. Nuk din kurgjë. Nuk di, e, përndryshe bash mirë ish kon edhe t'ish martue. Bash mirë ish kon t'ish martue, se unë apet si mashkull jam tjetër ka, ajo si femën vetë, diqysh atë, po ajo e ka bo zgjedhjen e vete. Mua kurgjë s'më prek ajo. A martohet, a s'martohet. Për mua krejt njëjtë. Kryesorja mirë, janë shnosh, janë rahat, janë qaq është. Për ma tepër, nuk di sa i uroj ose çka i uroj. Çka ju kishe uru fëmijëve edhe ish bashkëshortes, a i kishe thonë diçka? Shëndet, shëndet, shëndet. E ish bashkëshortes, a i kishe? Shëndet. Edhe asaj shëndet. Shëndet, po, po kam fëmijë me to. Çka me thonë unë për to, keq diçka? Po s'më takon. Po janë rrit fëmija me ta. Kom pas knaqësinë me ta t'jetës. E sot më shumë me thonë diçka keq. A kishe thonë ti për babë tënë ose për nonë tonë keq? E gruja u konë, babë e nonë u konë. Edhe? Faleminderit shumë. Djali buk han vet me me fëmijët vet, unë ha vet, do ma fort e kom desh rrjedh se qikat e, e mia. E tash a je pishmon që e ki dashtë sa? Vallahi po. Kur e kom marrë qatë fillim, kom bo dashtën të madhe. E më po një knaqën dhe të erti, se e kom pas grunë gjallë. Dhe që e kom bo kështu, nga bera ha çka bëjë. Pjesori, ka dush ka, çka dush bë, mo me ty e kom krye. Një njeri që pja dhajshe bukën, me bo me dro buka jute, pasha Zotin që, që e shpi kur mo përpara s'kom me shku. Përshëndetje, a po më tregon sa je i kënaqur me rejat sot? Kur e kom marrë qatë fillim, kom bo dashtën të madhe, kom pas musafir qatë shumë, me dy portopole, edhe me muzikë kështu dhe më honë. E ki bo qysh e lyp tradita? Po, dhe më honë, jo në të shpia, po e kom bo mjedis hotelit. E më ka kushtu dikun ka 8.000 euro, 10.000 euro, dhe më honë që e notë e tyne. E më po një knaqën dhe të erti, Se e kom pas grunë gjallë. Se më ka interesu e unë më shku në punë, gruja... U mirë me ato. U mirë me ato punë, djalit e të rejtë e krejt. Po masi që ka vdi gruja, e poshtë që djali, po më shkëllë dhe farë punë, nuk më ngëj ke bashkë që duhet. I kom thonë, o bje ha. E pse i buni këto pasi vdiq gruja? Je, po, kish qef, dhe më veç vetë me dole, edhe, u i thëshë, rritë të fëmija ju, të gruja ju, të aj, aj dalke. Një ditë, dy ditë, kur e poshtë që sekondër me ma morë fort ndër, e veç e kom bo kështu, nga bira ha çka bëjë. Pjesori, ka dush ka, çka dush bë, mo me ty e kom krye. Që aty në një shpi jemi. Po, qa tha i kur i the kështu? Nëse mo, rrimë, flasëm, kështu. Dhe më e ko, me ishimin e ko vetë, unë e vetë, edhe kuj më habiti. Dhe më thonë krejt veç mas? Dhe më thonë, buk hanë vetë, me, me fmit vetë, unë e ho vetë, dhe më thonë. E pse kështu? Kur të vinë qikat, pe poshtë që sot sot ote, aja i ka fëmin e vogël, ka të fëmi, aja i këmë thonë, pe që i ka lind djali i parë, para 4 vite, këmë thonë, mos u merr me mu mu, Sa e vështirë është me i thonë djalit kështu, që e ki rritë edhe e ki... Nuk ka vështirë. Nuk e ka se unë më i me thonë, mos mos qela s'ka shpia, po si kom thonë, edhe që i punë, që është a dhe ishë ma mirë, pse mi po, kë e i ka orë që se suj, se përpara ka qenë veç një, një dëma që një shpisë, një kuletë konë, e dy, tri kuleta, mrena që ty në qësoj familje nuk banë. E tash qysh i ki raportet me ta, i ki një? Jo, jo, në arri me lutë, bidin bashkë dje, konkretisht, kënë dy djelte që aty dyla për jashtë, kësishe të farbori të burrit, dyla që aty dhe ula, erën ata thmija e lojtën e dy, i kom të dru aty, hepshin për mi dru e atë të vogël. I thëshe e bësha me një herë koma në mje, në druve dhe the komën që aty i kom përditit e, e lumë vinë ata, vinë me mue, vinë shumë here që aty në dhëmë teme, i lo diçka, në diçka amela, në bombana, në smoka, diçka, ja lo që aty në tavolinë, si dalë dikun për jashtë, ata deri e lo qiel aty, Po, po, ata, po, ata. po, po i kom mësu që është si i ju lo, si të vinë, po jo, diçka, E me, e me rejën qysh i ki punë? Me rejën, shumë mirë. Perfekt. Por shumë, ba, që tash mas mirë të i kom punë me rej. Me rej. A e këqy punë të vetë, e këqy të mirë, zënë që sot tonë e heqë. A, a e don sa qikat? Kon? Rejën. Valloj, ma fort e kom desht, që atë fillim, ma fort e kom desht, rejën se qikat e, e mija. E tash a je pishmon që e ki dashtë sa? Valloj, po. E pse? E vesh një gjo edhe një pe theksoj kështu detalisht. Një njeri që pje adhajshe bukën, edhe një njeri që pje një mëshë me porë me gjithsa, me bo me dro buka jute një, pore jute dy, pasha Zotin që, që e shpi kur mu për para s'ka me shku. Jo që di diçka po, kom, po, kom rast. E ki përjetu këtë Po e kom përjetu, e. Kur për pjesë s'unë po shkojsh. E sa e vështirë është për ty kjo? Për mu nuk ka vështirë, se nuk jem të ujtë për kurgjo. Jam kom një kë, këtë si, si smur për qëtë një të muj, gati i marrë, si që jam kom gati për para. Me shnet, po me dhe. E misi më ka këthi shneta, Tas parë për kurgjo nuk jam ka jepi. Tash, tash e ki shnetën, për tjerat le të ndodhin gjatë. Çka dhe? Por nuk kam që ku me di çka se unë nuk e kam ndërmen as me maru mo shpi, Qashtë. as me bli tykë, as me martu konë, veç vetën desha me martu dhe do me më i farë shpelcimi. Që po kesh? A këqyr me u martu tash me si? Drejtën me ta thonë, me mujtë me gjetë një një e kisha marrë. E kisha. E kisha marrë. Me A të mujtë, pengon e, fëmija, a të thonë fëmija na ishte? s'ka kush më pengon mu mu. Qashtë. Mu, mu s'ka kush më pengon. Për, për ato s'ka kush më pengon mu, se s'ka, se me unë që jam një farë një, që s'po karo, e s'kam as ku e shti, e s'kam, s'ka me rëndësi. Ata i këqyjnë punë e, e veta, unë i këqyjtë mirë. I kom do, i kom definu, e, shumë herë. A ka pas rast që dikush të ka thonë, po menojmë për me ta gjetë dikon? Ja, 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 ja. Hala kërkoj. Bilem as i thom kujna, për, për fëmijë si i thom kërkujna. Edhe të njëfshin nuk i thom kërkujna, për këtë punë, Po. nuk i thom kërkujna. Si dhe mos, s'mi intereson. A por që më pengo, s'ka shumë pengo. Veç i thom, në detol i thom e diçka. Po, për shumë djallit. Të duk që shkene që 4 jetë me mua, rrimbës të duk, mere grunë tonë është ka ka dush. I nderuam të falenderoj shumë që ndove po me neve dhe E. paç shnetën e krejt mira. Faleminderit dhe ju përshëndetje E shihem, shumë. kalosh mirë.